ekzekuton gruan me një plumb në kokë dhe më pas qëllon mbi veten. Tragjedia brenda çiftit këtë radh ka patur dhe dëshmitar të shumt. Në orën 16 të pasdites në rrugën e Porcelanit, fare pran stacionit autobusit, efektivi komisariatit numër 2 në Tiran, Azir Salahi, rreth 50 vjeç, ka qëlluar mbi vajzën me cilën bashketonte, Anile Lazi, rreth të 30-ave. Dëshmitar okular në vëndgjarje, pohuan se çifti ka dal nga shtëpia që gjendej fare pran vendit të ekzekutimit. Sipas të dhënave të para, mësohet se konflikti dhe më pas debati ka lindur për motive xhelozie. Të shtunat janë dëgjuar fare mirë ndërsa të bërtiturat e kalimtarve të rastit, ka bërë që dëshmitarët e këti ekzekutimit të jenë të shumët. Trupat e viktimave janë gjetur pak hapa larg njëri tjetrit, ndërsa vetëm pak minuta më pas, aty janë parë dhe dy djemtë e efektivit të policisë, njëri prej cilve u shoqëruan nga policia në komisariat për të dhënë dëshminë e tij. Ekspertë të kriminalistikës dhe prokurorët kanë mbledhur provat, armën e krimit dhe gëzhojat e gjetura në vendin e ngjarjes. Trupat janë transportuar të ndarë për në morgun e Tiranës, ku pritet të kryhet dhe akt ekspertiza mjeko-ligjore.